Tryeza ime është e mbushur plot me një produkt që mua tani po më duket vetja si Miushi i Jerry në filmin Tomi dhe Jerry që ishte i fiksuar për të marrë djathin kaçkavall. Është plot tryeza ime me disa lloj djathra shumë të mirë të cilët me knajtësi dhe krenari e them që janë made in Albania dhe janë organik dhe janë shumë të mirë. Për të arsyeun kam studio një vajzë e cila bën gjithë këtë punë të mrekullueshme dhe që punon në heshti, si më thën, më shumë për cilësi dhe pasaj cilësia të nxjerr në pa diskutim akoma dhe më shumë emrin e saj. Jona Zaima, mirëmëngjes, mirë se erdhe, faleminderit që jeni në studio. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën tuaj. Jona ka studiuar në Turqi për një degë që nuk lidhet shumë me prodhimin e djathit apo edhe me fermën në tërësi, ka mbaruar për financë publike, ndërkohë që ka gati një vit që është angazhuar me fermën e saj, ku ka sjell dhi nga Franca, por edhe nga shtetet e tjera shumë të mira për të prodhuar pastaj djathin apo produktet e tjera. Si lindi kjo iniciativë? Se vendoset të kthesh në Shqipëri dhe të merresh me një gjë që për një femër duket si fermere, duket pak si jashtë mode, por që në përbot është super profesion i kërkuar. Pikërisht. Ideja lindi pas kur mbarova studimet, kur erdha në Shqipëri, normalisht siç është ajo periudha një studente do fillosh të hysh në tregun e punës dhe kishte ato vështirësitë e veta. Patjetër. Ndërkohë që kisha marrë një eksperiencë në Bullgari, si student që ishim, në atë periudhë Bullgaria po aderoheshe në Bashkimin Evropian, dhe neve bëm një stazh pranë komunitetit evropian për zhvillimin e të gjithë sektoreve në Bullgari, se si do, ti përshtateshin parametrave të Bashkimit Evropian. Kjo ishte një eksperiencë në letër, dhe aty neve prekëm sektorin e agros, sektorin e burimeve minerare dhe shumë e shumë sektor të tjerë të cilët i përkisnin zhvillimit të një vendi. Dhe pasi erdha në Shqipëri, duke parë edhe zhvillimin që po merrte Shqipëria, të gjitha politikat, aq më tepër dhe politikat mbështetëse në sektorin e blegtorisë, që i dhan pak më tepër prioritet, qeveritë po jepnin më tepër prioritet, tash pse jo të mos investoja edhe unë diku ku kisha një eksperiencë, siç e thash më sipër, në laps edhe në letër, nuk e njeha më tepër këtë sektor. Po mirë, kjo të ndihmon shumë për të bërë llogaritë siç duhet me këtë që ke zgjedhur. Po, sigurisht. Edhe pse duket që tashmë jam një fermere e mirëfillt, pasi komplet menaxhimin e fermës kam arritur. Ferma është një startup, është një biznes i ri, një vit dhe sigurisht që kam arritur të prek të gjitha nivellet, të gjitha punët që janë aty në fermë. Dhe pas një viti kemi arritur që të dalim edhe në prodhimin e djathrave. Sa mirë. Të duket kur ju prezantohesh njerëzve që nuk ju njohin, ju bëm përshtypje, për mua më pëlqeu shumë sepse për shkak të pasioneve që ka në familjen time për të bërë një fermë, ferma të jep një ndjesi të jashtëzakonshme të ri, të kultivosh një kafsh, ti marrësh prodhimin, atë prodhim ta shesësh, varet edhe si e ndjen. Ju duket çudi njerëzve kur ti i thua që dëgjoj, unë kam një fermën time. Po, sigurisht. Çfarë, cilat janë në opinionet e para që japi, në kuptimin që e presin bukur, e presin mirë, apo ju duket fermi, ku koha, duket si kur je këtyr pas në kohë, blektori e buqësi? Jo, absolutisht. Në fillim, normalisht, impresionohen fermerës, ka mundësi. Por, jem bështetja ka qënë shumë madhe nga të gjithë. Kush, si të njofturit e mi, si familja ime, si miqë të ri që kam krijuar, mbështetjen e kam pasur. Dhe më shumë integron, do më thënë, e pëlqenë, se si një femër tashmë e la qytetin, po intriguese, la qytetin edhe u zhvendosë në periferi, ndërkoj që ka ndodhur shumë e kundër ta këtë ka. Kam filluar tashmë njerëzit që punërat i zhvillojnë downtown në qendër qytetit, ama shtëpit i duan sa më larg në ajër të pasur, mundësisht në fshat, sepse edhe fshati ka ato të mirat e veta. E ke filluar, cila ka qenë ndjeja e parë që ke bler, ku e ke bler, si e ke trajtuar? Jam shumë kurioze të di këto fillimet. Nuk të pyes për milion shumë e parë, siç ndodh me super. Kur të vi. Po me shpresën disa më shpejt pra. Jo, fillimi ka qenë
Shumë, jo direkte të dhija, normalisht. U bë një plan biznesi, duhet të ngrihesh ferma, duhet të ngrihesh komplekse, dhe në fund fare, pasi u stabilizuan këto gjërat, atëherë erdhën dhe ditë e para. Unë e kam nisur me 100 kokdhi. Të blera? Po, të blera në Francë. Në Francë. Dhe ato 100 kokdhi në fillim u panë, më vinë të keqë, shumë apasionuar pas kafshme, do me thëmë fillovi a një gjëtë ndosë të hithesha për pjetë, zot tekniku, veterineri, bolë, të lutëm, jo kajqë, me, ua, që ndodhi, u bubu, gjërat të tila. Dhe, pas taj, sigurisht, fillova, ato ushtuan, normalisht, unë tani kam një tufë prej 400 dhish, dhe, shumë një, kecat trajtohen në mënyrë të veçantë, kecat që rriten në fermë, normalisht shkëputen nga mami vetë, sa po lindin dhe ushqehen me kulloshtër dhe me qumësht të pasterizuar me biberon ose me mama. Do me thënë, sepse qumështi i dhive përdoret për prodhimet të tjera, nuk lejoni? Jo, me qumështin e mamës. A, e meni, e kuptoj. Po, vetëm se, për shumë dhitë, pjellin nga 2-3 keca. Në qëfar loj periude kohore? Neve gjatë qitë vitit, në regjim stalor të neve dhitë ndahen me sezonë. E kam pjellin, si e kam sezonin, sa është periuda nga një lindje në tjetërën? Në një vit e gjysëm pjellin dyherë. Pjellin dyherë, e kuptova. Po, dhe më thënë, gjatë qitë vitit në fermë ka prodhimtari, qumshë, dhe trajtohen, pastaj trajtohen në mënyrë të veçantë, kecat pastaj që rriten veç për të rritur shëndetshëm, pasi mamive nuk mund të ushqej tre keca një hershë, ose mund të ketë pasur komplikacione, kështu që meren, ndahen, pasterizohet kulloshtra dhe i qumshi, dhe rriten për të rritur, pasi kapaciteti fermës është 1800 kokë, kështu që për të rritur dhe për të rritur atë objektivin tonë. Juve dhit i keni të gjitha vetëm për prodhimin e qumshtit? Po, vetëm për prodhim të rinë e qumshtit. Së ndodhë në momentin kur ajo nuk kam atës sasi qumshti që juve kërkoni për të prodhuar? Është një cikl 5 vjeqar. Pas 5 vjetës, normalisht dhja e humë rendimentin. Unë akoma nuk kam arritur dhe nuk e kam vendosur. I ke akoma shumë produktive, shumë të mija. I kam akoma, janë akoma vitë reja. Po, mendoj se do arri që t'ja dhuroj familjeve që kam rrethe për qarkë aty në fshat, pas i humbim produktivitetin në farm. Ah, sa mirë, më pëlqeu shumë kjo e fundit, durimi. Sa është, sa litra bën një di qumësht në ditë, në regjim stallor? Maksimumit kemi arritur 5 litra në ditë. Cilësore flasë, të mirë. 5 litra në ditë, me një sasi proteinash rreth 3.8% në qumësht dhe yndyra 4.2%. Kjo vjen sigurisht edhe nga trajtimi që neve bëjmë. Ose dihet që qumështi i dhisë ka më shumë yndyrë se sa qumështi i lopës në Moska Bojun? Po, 4.2% yndyrë. Normalisht dhe është qumështi që është 80% ma afer qumështi të njeriu të gjirit. Edhe këto rendimente që neve kemi arritur në fermë, vinë edhe nga trajtimi ushqimit që dhitë hanë. Ato trajtohen të gjitha me ushqim organik, të cilën neve e sjellim nga jashtë, dhe gjithashtu për ushqimet që neve blejmë këtu në Shqipëri, të cilat nuk i sigurojmë dot nga jashtë, bëhen analizat, dhe në bas të analizave dhe rendimenteve që ato kanë, ose normave që kanë të proteinave, amidonit dhe sheqerit, i përcaktohet baza ushqimore me zooteknikët, sigurisht lidhur, aktualisht jam duke punuar me Serbin dhe me Italin, për mirëmbajtjen e dhive. Është një ferm e cila po vepron lokalisht në Shqipëri, po gjithmonë thinking, jam duke mënduar globalisht, se si kjo ferm do menagjoheshe në qofse dhe ishte në një nga vëndet e Bashkimit Evropian, ose diku jashtë vëndeve rrumuisi. Jemi akoma në përmirësime, si për. Djathra që janë në tryezën tonë janë djathra organik. Pa. Se? Që nërë kuptojmë ndryshe? Atërë, në prodhimin e djathrave, neve kemi vetëm qumësht
frutat e thata, boronicën, specin, dhe të gjitha këto ingredient janë organik. Dhe këto të blera, boronicën e blejmë në përkultivuesit e boronicës tu në Shqipëri, ndërsa frutat e tjera të thatat i sjellim po prap, edhe këto nga jashtë të certifikuara si organika. Nga ana tjetër, sigurisht edhe fara e djathit është merret nga kecat, nga muca e kecave, siç është përdorur më përpara. Dhe përveç këtyre ingredientëve, djathrat nuk kanë asnjë konservues ose diçka tjetër plus. Dhe është një produkt organik, një produkt që 45 ditë stazhonohet pranë fermës tonë, të cilën e mirë mbajmë dhe je gjatësinë nuk mund ta ketë ose më shumë, maksimumi më shumë se 3 muaj, pasi është diçka organike pasi konservues. Përveç djathit ka çkavall që u prodhoni, cilat janë disa nga produktet e tjera? Kemi një gamë të gjërë produktesh. Djathin prodhojmë gati 3-4 lloj djathrash. Është djathi i freskët, i cili konsumohet brenda 3 ditëve. Djathi i freskët po prap ka në variacione të ndryshme. Është ai djathi pa krip, në mos gaboj? Po, është djathi pa krip. Dhe ju thash është në variacione të ndryshme me karotë, me rukola dhe është diçka që konsumohet brenda 3 ditëve. Sigurisht mund ta mbani edhe një javë, mund të mbahet edhe një javë, por neve nuk ja këshillojmë klientëve tan që të konsumohet më tepër. Është djathi stazhonuar, kemi kaçkavallin tipik që prodhohet jashtë. Kemi rikotën me qumshin e dhis, kemi arritur të bëjmë mozzarellën me qumshin e dhis, pastaj trajtojmë sigurisht edhe në produktet e qumshit të lopës, me kërkesat dhe në për bankete dhe në për lokale. Nëse vjen një moment që mendon për t'u zgjeruar, pa diskutim, në që dimension do zgjerohesh, e kam fjallën në kulturat e tjera në fermë? Atëherë, ferma, si që përmënda më sipër, ka një kapacitet për 1800 kokësh dhe është e shtrirë në 2 hektar. Në qoftë se, mendoj, jo në qoftë se shpejti të hapë edhe një agroturizm të mirë fjellë, ku klientët të vinë edhe të kalojnë një ditë në fshatë, ku të shofin se si mirë mbahen ose ti mirë mbajnë vetë të pagëzojnë, si që pagëzohet kali, mëzi, të pagëzojnë kecat. Shumë interesante. Të ushin vetë kecat, ndërko të shofin se si prodhohet djathi, aty do ketë sigurisht edhe një restorant të vogël, ku të konsumohen produktet e fermës. Mendoj që të fusë edhe disa kafshë të tjera, dhe të bëjmë një tur, një ditor, ose një në fundjavë, me klientë ndryshëm, të cilët të njifen sa më shumë edhe me fermën dhe me atë që farë konsumojnë në produktet e fermës Amalthea. Mendoni që ka ardhur koha që shqiptarët të konsumojnë produkte organiket pa përpunuar në kuptimin sa më të mira për shëndetin? Sigurisht koha ka qenë gjithmonë, në qoftë se neve nuk mendojmë për mirëqenien e shëndetit tonë, atëherë si mund të mendojmë që neve të fillojmë edhe të zhvillohemi akoma më tepër ose të kalojmë në pjesë të tjera. Më thënë, pjesë të tjera të zhvillimit. E rëndësishme është mirëqenia. Kështu që dhe ushqimi është pjesë e asaj mirëqenies. Jona, unë të falenderoj shumë që ishe në studio. Të uroj shumë suksese në këtë nismë shumë të veçantë, shumë të bukur dhe shumë të mirë, që është afat gjatë, kam përshtypjen, dhe një nismë e cila të jep mundësi për ta trashëguar në brezat e ardhshëm. Faleminderit. Faleminderit shumë dhe suksese. Faleminderit. Thank you.